Ater, shkojm cowboyski style. Para se me nisë vetëm sa rani me lidhurt me antibakterial. Të bëm gati, ti mysim bakteriet, si me qitë oltin na me gel. Shkojm, kena marrë të bomba që i fshetëm, i provum plumat, mund me dhe një për shmek. Për shku, ku dhe të të ardhën, e. Jo mama so fat, këtë ardhën dhe qatë nanën fat. Ha ha ha. Nisë. Shkojm, ti marrëm dhe qëto, hop, hop, qa. Power up, hajde, let's power up. Ue. Kështë këllufton? Vovo, vovo, hej, kështë mërgë? Qëfar Godzilla, hej. Në së pjë përzina, ne? Kuku, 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 kuku. A mëj me kalu që ne, oh, shit. Ik. Oh, familën, kështë s'po vjen. Du t'mja gjithë. Apo e kapo dhe. Qa mi bo mërtina? A mujt, a mujt me myta jo. Ka bërtet dhe qka. Ko ka nërvaz. Kjallon fët sa përdo në gjit. Ik, ik bac. Kuku, kuku na përgjiti. Qebab na habo. Ditën e mirë. Shom, shom, shom i keq. Bagla, bagla, talon fët. Po qa tripit ashtë i kësaj. Qysh du t'na me myt, du t'me shtime na i farku tia na i sen. Hey, që që dhe ti me kësja? Dhe ti ka vëbëjtha? O, ma. Ja, ja. Me syzave, ha? A, power up, duhet me shti rrymën. A, pet problem me kek, ha? E, keni pagu faturat, bre. Bre pisa, bre. Yes. Kështë, pe kuptoj. Of course, brother. Bere këtu altin, mre. Shqiptare vish me dhunë, hajde në gjuk. Ndo më thonë, sa ardhë ka që si Chargera dhe Jack. Kësh bre, po unë jem big guy bre. Paja këtu aver, ku je? Paja këtu, valojnë vitë që këtë gjem qërse. A nive qa për, a nive qa për ta. Ue, me kështu me mytë, pa i re qita. Që kësë ban. A truse qëta. Ndo më thonë, power off. Që qëfar plak e, kartela GeForce 4300 GT. Nëjse shkojmë, qëtu poshtë e patëm në kësevar pullet vogël. E, shme, kishok e kena. Shyur ma kena në i pilomat nëse. Hajde hop, hop, hop. Edhe dy, hajde. Tang, tang, edhe një hop. Edhe një, ku po shumbe. Qaj... Zbënë muftof. Kjo kanaj sponsorizohet. Bla, se si mësuas me thonë sponsor. Se zdi atë qartë. Nga qaj tetli, ginger me limon. Ti mbysim bakteriet meq. Bataria, o kujta ma batarin. Palet. Kuti. Loading, apo jo? Ue. Tu dosh me nëzirë lovashken. E kam shumë pluma. A kalla, du t'me pasat e nja. Kus sa shumë kësi përdejak. Në gjok, në gjok. Një qenë. Petin e fjallin, 100% both. Ue. Qërë shmek, ej. Ej, qas fort për lume dhe me shpin pike me. Hop, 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 hop. Ue. Qao bomër e, qao bomër la. Yeah. E knaqem pak, e knaqem pak. Unë e s'posh kur farë kësi që eksplodon kështë që ti hopim sytë. E kem ka e qëjmë vetën hava.
A e kena këtu kit mutin? Jo, mirë. Radiacioni ka një nivel shumë të lartë. Që kjo glëk më ka tek diçka me kapë zipse. Ma let me ezdi shumë të. Qëta se përtim qëto? E pse egziste i qëka derë, për pak pluma. Së më ishëm i qëni. Shkojmë. Ku ku shponi e që këtu hec? Unë e to angur e bëk. E mos të ushtru kur gjë, qëto ka më bo? Hajde. Hajde, loadingën. Që e përmena ma herët. E dënjë që ashtë kja, kështu që s'ka nevoj mja u spjegu. Va, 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 va. Qa po ljup. Qa ndodhi. A ta është s'pom gjuna, a? Ta është këshojnë bu dos tjetë. Që ta e mytëm? Po vin, po vin, po vin. Po vin. Hajde, hajde. Palojmë. Marro kjo pak vetëllën e majtë. Po s'ka lidhëm, 50% në ra. O, kujt, mere baterim, kujt. Jo këta, transistorin, po që? Kujta? Që kjo asë qele normalisht. Shkojmë. Sa pjo ma i bënëm saj, u mo shumë full mirë. Pas këm dhe 2 launch grenades me djathën që i gjyna. Testojna ma vonë. Koku! Hop, ue, arm 3, ej! Qfar pjumë më bërim këto? A hena ndër këta? Kush pëtë më mish? Qëtu ku ka dhe një? Mirë, shtu pas kem gjak, shtu zban kërush me azjitë se na oj. Shtu këtë një dikush? Ej, shmeki! Hajde, shkojmë. Nja! Dën thob. Squad baby. Squad baby. Na falin se bërtas pak. Hej, shmeki vogël. Qo ki dajës? Po kesh për mshilë synin hajme death. A hak të najsen. Dhe një shtu hardcore. Opa, në gjuk gjuk. Charger ready. S'ki nevoj me këtë sygenc, që të sovetën, ka dalje. Të mush kja vën 100% më stanin. Edhe kjo tip ka s'pëna full më. Qpalim. Po s'qelet normal. Kena qënë posht. Po te bojnë një krog njerë. Leave no stone unturned. A e kini mësu këtë oa, jo, këtë farë mëta. Suksesit. A për të bënëm qënqin. Qënqin, pas ka kate qënë, ej. Hajt, patojnë e një qëtu surpriz. Ha, u qenja. Kafe, bërlag. E, kjo është kulturore, ej. Në meçke këna rukë, në feçke. Uaj. Laçko, e mirë, laçko. Dhe me kjo shej, thej edhe tjerat. A ju thash, bre? Shilë, sa. Opa! Me na dalë qëtë nëjë vardorate e mirë. Në del nëjë guanji. Shumë kutia, be, hajde. Okej. Okay. Parat që soj, na du të me testu qëta. Se shumë paska. E, kena ru revolverin. Valla e në ladika. Jëm ladik. Tu kon një palju një ka një kavbëjski. Pa qëtë njeri kër... Kërse ka shprejin si ka met me veti. Okej, okay, kena liftin që nej. Që nej spatëm kur gjë. A jenë tash dy lifta. Jo, kate, qëtu si nga ndrullu, ala. Do me ha. Hajt përshkem që një njerë. Fuck it. U, dosat i kena... Shom! E, po ik, po ik, a? Se arrgjemi le pjumat e...
altist fërt. A, që të nga kishë pru lifti? Më dhe nga të mrapsht. Ska në esen së të posht. Batarin, ba, që të i shkon fora me do në esen. Të shakon game designer që të kësha bu në i farë. Tripi, ja? Okej, okay, dhe rukë të mire, na. Që ne erdhëm, pas ka halom a posht. Shumë që ne, s'ka me pitë cigare, djemë dhe vajza. Shumë ne, meher. Qa bu mëre? Dhe qka unë i pasha halon. A mund me fjotëru nga me shtu fuza? Hajtë të shkojmë. Kavbojski! A ho kush nga priqa verë? Në sholla s'desim? Mirë. Kena nga shprehi, më sarëme, pa dek njëherë në epizod. Barom njëherë. Qpuf! Ue, zboni. A, du të dhe shtona me shu. Shkojmë halo, halem a poshtë. Më sarëni me e. Lutem. Ej, mëse kërset. Hajde në lullet lullës. Kuku. Ja kena hek, pik kres. Pozicion, pozicion. Të e botë madhe, runu, runu. Që mu ka do kësi e i shmeki që kja. E qka, veç kja kutia, ej. Power on. Qka su qel, power off. Duhet me dhe e znal, garant nga qel e qka. Shkojm. Jo, Michael Phelps, bre. Të nga të nga që e bënëm. Hop, hop, që të rëllo, shht. Hajde bë. Qa, shtu. Ha. Ja, kajt anonin. Qka nga blun. Report status. Status, ku farë katastrofe jem. A mullum qatë derën poshtë mërën ashtë të qelet. Michael Phelps. Delta Team Reports, ue, qëta është kanonara dhe. So e kena qëtu, 20 pluma. 20 gjenaze. Po për esin me marë plumin. Shkojmë nalt. A mullum nga me hypë qinese. Apo du të marim elevatorin? Po s'ka që i hypë të dhe. Nese marim liftin që tuk e lifte. Edhe shkojmë e kallim gjigandin. Hej, s'na pas kallë lifti. Po vin, po vin, është dikush. Kuk. He's hit. Come on, bitch. Sa është ta kallëzit ju një tregem. Ta kallëzit. Ja knaqa. Ja knaqa, zdi shamë rrë. E kam dhjerë pak, po s'ka lidhe. Kena gjak balë. Qëtu kur fryo shumë kështë di me lytë, zden. Po pa rokë edhe një mirë. Kuk farsalte. Dhe më thonë rrima u shu, neve na vim pak gjak me marë. Pa të dika që ne i gjak. Më dohët. Qëtu poshë të patë kur gjo. Ajë se gjak e nabal. Ajë loading, loading. Yes. Pak në gjok edhe shkujmë të kallë e matë pisin. A më në nga që ne? Jo, kjo është bone. Ok, shmeki, kjo është të dikona. A më nështu më nga mja bo, shkurt. Mirë është. Loading, shkojmë pak me. Dhe që ka njësë më vohë, ue. Njo, 2, 3, tëngë. Ej, jënë forcu diqka. Ja kam bli O2 shpancer. Tëngë. Për një atë mundin duhet. Më falë një atë gjigandin. Hej. Ina zhjit ushtarë pakon. Këtë gjashtarë pëllut mi rokë.
știu, mă, pas în full. Ok. Cu pas mă tripem. Și tu că ai tipia. Por me hawk it vara mome. Hey, Jolia. Ușu cele, ușu cele de era? Hes, hes, hes me mu, hes me stăt. Qu? Ilaz! Dhe qaj përfundohet. Ok, do më thonë kit gigantin s'munu më myt. E vet mja mundësi është mja therë. Qa ne ka që e dera. Kena mu përgjit pak, po s'kena që ka me bo. S'kena zgjidhje tjetër. Ik, ik, a vërë zna u ka që. Ku ku farë pështimi? A pështum? He, pështum pasha familjen. Qa tripi kësaj, qa tripi kësaj. Ue, ftyr. Apo më ka zën i djemë qa me bo? Mas pari të mushëm. E, mëse një kjo bombat mëre. Mëse shkën qa ne. Okej. Okay. Mirë është. E gjetëm ku të ripe. A, pja bojmë tongë? Hej, shmeki! A, për shkën aty një. Hajde. Je vre pak om zoni rrima së të. Bëni bëne gore me kek. Kiku të bën shkrëma verë. Kuku. Direkt në gjenet e këna qua. A ki shumë e armën, a i sana. A vetë sopa gilona. Shtu kur shtyësh me Gordon motherfucker Freeman. Këta kitu bo temt. Në e kem shlirue. Të s'ka kur gjë. Ue, treni. Shkuj me tren. Që kjo dera qelet mas pari. Jo. Muzika është shumë sensibilizuese. E pse dy? A poshtë këna me shku. Sha familjen shkojmë i smarin pak plums. Tjuma. Ket meri, ket, qa ka? Shpete me të mbe? Op, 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 op. Shqiptari së të dhe skjerin me njerë tretën është në. O, e di që s'pa vjen, ku je? Hej, shqiem shmeki. Ciao. Po të prekim e dorë se e pëtin. Hajde shkojmë poshtë uej ola drejt. Po besin që ka pëqy kjo epizod e rikëthimet Cowboyski style. Stay tuned, ha? Ciao!